Orion, për të mësuar më tepër rreth asaj çka na presin orët në vijim, do të përballemi përsëri pas të mërkurës me temperatura kështu të ulta, është thënë nga lidhja e djeshme që pata me Lajdën që do të ketë një përmirësim moti pas të mërkurës, pa do të kthehet përsëri një situatë e tillë në ditët në vijim. Presim se çfarë informacionesh do t'i jap Lajda. Lajda, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Ka filluar situate presim në orët në vijim, Lajda? Po, ka filluar në fakt edhe aktualisht, duke qenë se kemi rrezatimin diellor prezent, diçka më e zbutur, duke qenë se mëngjesi ka rezultuar vërtet shumë i ftohtë, sidomos në zonat qendrore dhe bregdetare. Mëngjesi sot ka shënuar një temperaturë minus 5 gradë Tirana, një temperaturë shumë e ulët, megjithatë nga ora në orë do ketë një, siç u theksua edhe dje, nuk është se ka ndryshim parashikimi. Ka një tërheqje të valës, që nga, duke bërë që nga dita e nesër me të kemi rritje me të paktën 3-4 gradë të temperaturave, ku bete në vlera, le të themi minus 1, minus 2, pjesa më e madhe e territorit, bete në zonat malore problematike, duke qenë se aty janë shumë të ulta temperaturave, që nga dita e njëjtë dhe deri në fund të muajt, kalojnë në vlera pozitive gjithë ulëtërsira perëndimore. Rriten ndjeshëm në mëngjes duke i bërë shumë pranueshme, ndërkohë rriten edhe në vlerat maksimale, zonat malore mbeten minus 5, minus 6 gradë, mbyllet janari me temperatura tipike të janarit, me shumë pak reshje do ketë mbrëmja së premtes ekstremi verjor dhe shtuna, shumë pak reshje dobore dhe momente me pikashiu kryesisht zonat qendrore dhe jugore, megjithatë janë shira të pakot, mbyllet me temperatura tipike të janarit dhe ndryshim nga këto situata dhe nga ky ftohtë ekstrem dhe atësar që përfshiu situash vendet e rajonit. Përsa i përket pyetjes a do ketë përsëritje, në fakt futet edhe muaj i shkurt që nga data e një futet me një riaktivizim të kësaj mase, duke bërë që të paktën deri në datën 5 dhe 6 të kemi temperatura të ulta, e theksoj jo kaq të ulta sa u shënuan, por mbeten zonat malore edhe minus 10 apo minus 11 gradë, ndërkohë pritet që pas datës 5-6, pra pas javës së parë ne të kemi edhe rikthimin e vlerave normale, të kemi edhe rikthimin e temperaturave tipike të shkurtër. Riaktivizohet kjo valë, por nuk është kursesi me këto vlera, apo me këtë të ftohtë që përjetuam të paktën gjatë këtyre dy ditëve. E kuptoj, gjithsesi janari do të mbyllet me temperatura më të përmirësuar, më të përmirësuar, për të rikthyer përsëri fillimi i shkurtit. Po, mbetet një pjesë e mirë, sidomos për ditën zona e ulët kaloi në vlerën 5-6 gradë mëngjesi, 12-13, disa zona dhe 14 gradë, ndërkohë mbetet minus 5, minus 6 të gjithë zona shtrirja lindore që nga veri lindja, por edhe qarku i Korçës do jetë në vlerën minus 4 apo minus 5 gradë, janë temperatura shumë më të pranueshme për këto zona dhe duke krahasuar që jemi ende në skenën e dimrit. Faleminderit Lajda për informacionin që përcolle. Faleminderit ju. Le të ndjekim tani bashkë ato intervista që ka shkëputur Eriola.